A e ke ndjekur rihyrjen e Ilirit në ferm? Mendon që bëri mirë që u rihyri? Po, mendoj një intensitet të madh, po momentalisht unë ndjej mirë, nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen ajo çfarë she? E di që na hedhi një ofertë për ke ferma VIP, të dy e bashkë. Mi thash po tani. Do të thonë e ke vendosur ti? Kolegët e mi të dashur teleshikues, YouTube adhurues, nuk janë mirë nga mendorja. Dukshëm ata të dy kanë hypur këmbë për mbi këmbë dhe për këtë do gjobiten rënd. Ore çfarë jeni duke bërë çoni pa i zotin? Hiqi se është 50 euro shumë të vendosësh kë. Fiksi se jam unë 50 Nuk e di për Kostianin, por unë po meditoja për të kthjelluar pak dhe të largoj energji negative që ka rrethuar median këtë javë. Jo, me thënë të drejtë edhe unë në reality show. Po, edhe unë po meditoj për një pasticë me krem bechamel që ta bëj sa të mbaroj kjo. Pra ti ndjet dhe po mendoj se po gjej recetën, jo po gjej recetën, po është shumë shqetësuese që ju po meditonit dhe po mendonit këto dy gjëra që sa po thatë. Por unë do ndalem një çik të kjo që tha Fatosi, me qenë se është më lajm i ditëve të fundit se sa do më kërkosh pasticë. Mendoj që duhet meditoj më shumë si popullat, si rini, si Gen Z. Se Fatosi, le të flasim pak për të, më lër të rehatojmë. Jo, do dal këtu sepse nuk mund të lejojmë ne të arrim në këtë nivel, në nivelin Z, që dikush t'i thot atë fjalë prezantuesit të programit. Jo, sepse nëse do justifikosh këtë gjë, nuk është për të justifikuar dhe ajo që bëri Arbana që tha okay, se Moza e tha në shaka. Po varet nga konteksti e do. Jo, varet nga konteksti. Nëse e ke ndjekur, kur ti qesh dhe ja thua fjalën me shaka dhe zgërdhiesh dhe pas 2 ditësh në prime thua që është fjala e rënd, është e rënd, nuk i ndryshon dot konotacionin. Jo, unë mendoj fjalët kanë kontekst. Me le. Nëse do ta ndiqje WTF live dje, që ti nuk ishe, nisi lexoj kuptimin e fjalës kuçk. Që është femër dhe vajzë për dal. Nuk ka asnjë lloj nën kuptimi, nën kontekstit çdo lloj gjëje. Nuk ka. As në rastin kur e thot Moza. Po ka relata, ka ku t'ja thua me njerëz të tjerë. Vetë Arbana e tha që dhe unë i kam thënë njerëzve të mi të dashur fjalë që kur hiqen nga konteksti quhen të rënda. Është ndryshe kur thua fjalë që të lanë është moderatore, nuk është banore, nuk është lojtare. Jam shumë dakord. Nxjerr lojën te produksioni. Jam shumë dakord. Në televizion kombëtar nuk mund të normalizosh dhe të thuash dhe Ledioni, që ja tha Rogerti. Dhe Ledioni, por Rogerti nuk i tha Ledionit atë fjalën. Nuk ja tha. Nuk arriti që Rogerti ka qenë lojtari që ka luajtur shumë rënd. Po nuk gaboj Arbana më pak se sa Ola, apo Moza më pak se sa dy vajzat e tjera që e than. Gabimi i Olës është më i rënd nga gjithë. Ju lutem atëherë që ishte e gabuar ishte sepse nuk kishte pse i drejtohesh Arbanës. Por që nga qëndrimi e pesi po qëndronte. Kishte kujt i nxirrte nerva. Që reality show janë bërë një balt. Kjo është pak, po e sigur, si nga fjellori, si mund t'jetë edhe nga organizimi, nga gjitha gjërat. Nisur që nga Rogerti, po edhe nisur edhe që përpara Rogertit, po edhe ku diun që në Big Brother atë ku do, apo korrim atë që kemi mbjellur është pyetja ime. Patjetër që po. Pra, publiku ka dashur këto gjëra, këto sherre, këto debate dhe media po ja servir. Momentet më virale të fermës ka qenë memet e Mozës dhe kjo, deri tani. Kjo është tjetër si ajo Mundja Luizit në atë kohë që bëri një kthim komplet lojës. Po të them, ne si shqiptar vdesim për këto gjëra dhe ne nuk duhet të na vi fare habi, nuk duhet ta kritikojmë fare Olën, sepse në fund të ditës Ola është ne jemi Ola. Jo, jam Ola fare me thënë drejtë, madje Ola në një intervistë para një viti që ne kemi intervistuar, ka thënë që un kam marrë ftesa për Big Brother, nuk hy në këtë reality show sepse do shpërthej, tha, sepse jam malsore. Ajo pikërisht atë që do publiku. Një veten Ola gaboj Fatos. Nuk jam dakord me gjithë të kryqëzimin në masë që po i bëhet Olës, vetëm se tha diçka kur jam thënë jo, kryqëzimi duhet bërë asaj, po a është ajo e para ose a është ajo që duhet prer koka? Pikërisht pra. Në fakti që kryqëzimi që duhet bërë asaj dhe shumë. Ore ka bërë një gjë, nuk është fjala, është kujt ja tha se doli jashtë lojës. Është e gabuar, unë nuk justifikoj as Olën, as Mozën, as askën që e ka thënë atë fjalë. Ajo çfarë mua më duket shumë e habitshme është që Arbana nuk reagoi
në atë moment, gjë që ishte një veprim shumë i zgjuar i Thua asaj, ka qenë në skenar. Jo, nuk po them këtë, por fakti që direkt fill pas asaj hapën një televotim, nëse Arbana nuk do kishte qenë dakord për qasjen e Olës, mund ta kishte shprehur qëndrimin e asaj në moment. Produksioni, hapi direkt televotim. Po ti më shave mua, unë hap televotim direkt. Jo, nuk është produksioni, kjo ka të bëjë edhe me impaktin. Po, impakti që mori ditën tjetër në internet, kështu që po, nuk e di, mua mu duk pak si me dy standarde dhe nuk reagoj dhe më pas hapi një televotim, doni që ta mbani apo jo. Nëse ajo ka bërë një shkelje kaq të rëndë të rregullores produksionit, le ta nxjerrë vetë produksioni. Ishte edhe ajo që hodhi birrën kundrejt Jo, le ta nxjerrë vetë produksioni, ka thënë rregullat, le ta nxjerrë pse në dorë. Ishin gjëra që nuk u pan, ishin gjëra që ndodhen edhe në publicitet si hedhja e pijes. Unë mendoj që duhet dalë dhe nëse vërtet voton publiku, mendoj që ajo do dali sonte. Patjetër, unë uroj që Ferma VIP të tregoj vërtet që aty voton publiku, që me dalin Akilit çoçe e vërtetoj disi. Por po, të ndryshojmë pak mood aman se. Po, se pikërisht për këtë se ka një javë që zjen rrjeti për këtë. E dini ku isha unë? Ku isha? Isha me emision shumë special. Aman, isha në një natë. Crazy zemra. Isha në një natë. Ako takova Rogert la bombën. Ke takuar Rogertin? Po, kam takuar Rogerti më njohu. Të dha kështu side-eye, bombastik. Kishte një kështu side-eye se s'më dha shumë abet, nuk më dha dhe dorën. Dhe si vë fajs, unë kam gjykuar shumë dhe me të drejtë dhe patjetër që do i gjykoj. Ishte shoqëruar me Ilnisën dhe me bashkëshorten e tij. Nuk ishte shumë cute. Edhe ta ndjekim. Unë personalisht klipin tim nuk e kam nxjerrë ende, se s'kam bërë akoma lekët, po njerëzit këtu sot, të pakën këta që janë këtu, kanë të gjithë nga një klip. Po në mos janë dashamirës të muzikës dhe të klipeve të bukura, sepse jemi në netët e klipit shqiptar. Kështu që jani me mua të takojmë disa prej VIP-ave më i dhe të bëjmë disa pyetje shumë provokuese. Jam këtu me Shkumbin Ismailin ose mbretin e baladave. Unë kështu të qoj, ti ke shumë këngë, po për mua e gjithmonë mbreti im i baladave. A është shumë e vështirë të krijosh një klip të bukur sot në kohët e sotme që edhe tregu kërkon shumë? Besoj që po, sepse mënyra më e mirë është për ta sjellë, domethënë edhe më bukur diçka nga kënga, pastaj që ta shohin në mënyrë vizuale. Ta përcjellësh te publiku, besoj se është e vështirë, mirë po edhe unë nuk mundohem të imponohem shumë tek njerëzit cilët të kujdesen për videoklipet e mia, mirë po, si zakonisht në fund qofse ka diçka edhe unë hap idenë time. Sa të ka kushtuar ty klipi më i shtrenjtë, që vërtet ke investuar goxhan në atë? Tani nuk fokusohem shumë tek gjërat e shtrenjta. Me sa zero. Me sa zero. Jo, nuk kushtojnë shumë videoklipet e mia. Me thonë janë shumë standarde normale, sepse më shumë ja për rëndësi këngës. Me që se ju ka pak të dyve, ndije si jeni. Mund t'ju bëj një intervistë shkurtër të dy, se ju të dy jeni vetëm falenderon? Kujt je më shumë falenderues ti, Rogert? Top Channelit. Top Channelit? Po në një personi tjetër më specifik? Nusës teme. Nusës? E pas e njërë shumë të dhe Ilnisës. Sa po ndoj që pak atë intervistën tënde me Ilnisën, edhe ishte... Vetëm për shnes? Vetëm për shnes, okej, mirë. Nuk vjen keq. Jo, absolutisht. Ke dhënë mjaftueshëm, kështu që jemi okej, faleminderit. Ajde. Po të dija të kërceje, do të vja kombën këto. Edhe unë po të dija të bëja shumë që... Tani, të them Ilnisa Agolli apo Melania Trump. Me vërtet? Jo s'kam bërë as Manxar, as Ozempic, as gjë. As Po mbajnë tjetë që Ronela aja atje. Ndoshta. Këtë më erdim seksi si Greqi, Tani, të do të ras Ilnisa apo Melania Trump. E ke parë që është bërë me një video tënde? Po si është e mundur? Tani, ti ke një ngjashmëri shumë të frikshme, dhe unë tani po e shoh. E di ku, kur pësit kështu. Okej. Apo që më ke për edhe këta flokët. Kaq e bukur. Komentet në rrjet vazhdojnë të jenë të një konotacione, s'ka një... Po çfarë ke për të thënë këtyre njerëzve që edhe pas kaq shumë kohë nuk e kanë kuptuar Ilnisën dhe shpirtin e saj? Vazhdoni. Paktën unë e them se Vazhdoni se shoqyrë që janë, që jemi, më pas ne, a kupton. Tani Ilnisa, tek podcasti i fundit, emisioni i fundit, që ishte bashkë me Rogertin,
Ti the që të pëlqente të cilësohesh ose të isha pak antagoniste. Po. Tani a është kjo diçka që ndoshta e bën dhe për të ngacmuar apo edhe të shkon domethënë? Po, unë mendoj që roli më i rëndësishëm në të gjithë konceptin teatral, qysh nga antikvitet, e ka pasur antagonisti. Po nuk ka protagonist, po nuk pati një antagonist mirë. Pra protagonisti i vërtet është gjithmonë ai që është në kahun e kundërt të mirit, në thonjza. Se di ti bëj të dyja. Te ti ishe hapur një ndër mbështetëse të Rogertit dhe lojës së ti. Po, sepse unë te Rogerti Çfarë peta ai që ndoshta të tjerët nuk e ato që të tjerët nuk shohin. Pra, në gjithë jetën time, këtë nuk po ta them pa pikë dhe kurfar modestia, nuk kam parë kur teatrin përballë, po çfarë teatri fshe pa e nxjerrë në sipërfaqe, kupton, dhe natyra njerëzore është kaq e bukur, por ne si shqiptarë jemi mësuar të shohim vetëm një tipar, atë lëkurën jashtë. Por shikoni shpirtin brenda. Pas e bukur ishte kjo. Ishte vërtet. Si gjithmonë. Po si gjithmonë, nuk të mbaj shumë pyetja e fundit. Ku e ke fatosin? Jo, kjo s'ishte pyetja e fundit. Se ç'është kjo? Ç'është kjo? Së dalun, se isha dhe topsuar. Se ne vim gjithmonë pakete. Dhe po, jeni të tre gjithmonë. Na ke ndjekur? Më dilni. Kush shpëtojmë dot nga ju? Kush shpëtojmë dot? Çfarë planesh ke për verën, Ilnisa? Sa të bukur i kam, Hajde më tregoj në një projekt të rien, apo vetëm do e shijosh? Jo, nuk merrem më fare me. Do merrem vetëm me veten dhe me një dimension të ritimin që me sa duket do t'i vi pak si bomb edhe vetë la bombës kur ta marrësh. Ja. Film, këngë, çapo. E pre. Bye. Bye. Të dua dhe unë. Besa, ne jemi në netët e klipit shqiptar. Normalisht ti je një diva e muzikës me shumë projekte. Por, kohët e fundit muzika ka ndryshuar shumë. A mendon që përkushtohet më shumë rëndësi klipit se sa këngës dhe teksteve? Ka dalë një trend i ri kohëve të fundit që klipet po zaventësohen shpeshher ose me gife, si që quajnë, ose me inteligjencë artificiale, dhe më thënë, është bën më e lehtë, por gjithmonë videoklipi ka me përcjell muzikën në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe pse po ndryshojnë kohët, edhe ne krejt çka mund të bëjmë është të jepin hap me kohën, por që them jam pak më shumë ajo fanatike e asaj rales. Sepse unë nisa pak edhe nga postimi që kisha bërë para 2 ditësh, që shumë një prej klipeve të tua që ke bërë kënga e fundit që ke nxjerrë para disa muajve, ka qenë e gjitha e zjarrt, më thënë nuk ka pasur AI. Jo, s'ka pasur. Po, a ka nga këta artistë që ndoshta përdorin AI në krijimin e këngëve, qoftë në tekst ose në klipe? Okej, në klipe ndoshta po në tekst. Ka, Ti si një tekst shkrues shumë i mirë. Patjetër që ka, edhe si me eksperiencën punë studio, patjetër që ka. Përdorin AI. Kanë disa që përdorin shumë tutër, përdorin shablon AI, pra se që marrin aty, po ka disa tjerë që din ta përdorin më së miri, kanë përshtypjen duke e ndryshuar. Por sot është pjesë e jetës, nuk ke ku shko. Ajo ka prek edhe muzikën, patjetër që po. Nëse pas nesër do prekë avokato, do prekë tjetrin, por që kështu që do është pjesë e pandashme. Nuk duhet ta gjykojmë për keq, kam përshtypjen që edhe nëse do të Tani Big, do të pyes pak edhe për reality show për Fermën, e cila është ongoing. Nuk e di, ke pasur mundësi ta ndjekësh deri tani? Sa kam pas mundësi po. Tani Moza si të është dukur? Moza është e mrekullueshme. E mrekullueshme. Moza është shiko, Moza, dëgjoj, unë jam për qytetarin vlla, unë jam për atë shpirtin e mirë edhe për mesazhet pozitive. Moza është e gjitha kjo. Po opinionistët janë dukur, shumë të mirë, shumë të mirë. Duket sikur nuk janë në mendim me njëri tjetrin, po janë sheqer, realisht, janë shumë të mirë. Ti besoj e ke mbyllur me reality apo ndoshta edhe ndoshta? Shefe, do japësh leje? E kam mbyll. Se me një nderoj tjetrin. Tashim varet sa lek është pyetje se po. Ja, urdo, menaxher. Ja, direkt. Ku e kanë femrat halle në fund të ditës? Jo, po bëj shaka, po realisht ka qenë shumë intensive, vjet, edhe ishte shumë e lotshme për të gjithë. Besoj edhe e di shumë mirë që malosme ka qenë për Gerin, por ka qenë një impenjim i shumë njerëzve, një stafit madh njerëzve që unë mendoj që edhe Geri do e kishte menduar 3-4 herë për ty përsëri dikum, po që nëse ka
ndonjë ofertë të maj me shumë qëtësi. Ta vaj gjysle, pse Ndale në ofertë një Për kështu. të shi. Vila Ndale. Vila Ndale. E fitoj edhe atë, ta garantoj. Dhe pyetja e fundit, Vera është duke ardhur tani çfarë projekte shkeni, a do keni ndonjë bashkëpunim përsëri? Bashkëpunimi i fundit nuk e ishte në festival, mos gaboj po. Qisimi mirë me këngët bashkë. Pse? Se di. Sepse jemi të impenjuar me albumet tona veçoveç. Se di, është një diçka që e kam peng. Thuaj. E kam peng një këngë të hajrit, jo s'po them të hajrit se na i kemi po të hajrit bashkë disa, po që ala atë këngën ton që e kemi, ala nuk e kemi po. Kështu që atë peng e kam, po besoj në albumin... Kemi djalin në zemër, ai është kënga jonë më e Ajo bukur. është projekti juaj më i madh. Ajo është, nuk diskutohet. Projekti Por që në EP-n time dhe albumin e Gerit, besoj që mund të frymëzohemi këto kohë për të bërë diçka. Këto janë planet e të ardhmës, pra për të ardhmës së afërt, në verë do nxjerrim vetë albumin edhe unë albumin. Edhe koncertet në për qytete të ndryshme, me që tash kemi fitu edhe eksperiencë me koncerte, kështu që po bëjmë koncerte që janë më vet, pa pas nevojë me këndu në klabe, sepse edhe artisti ka nevojë pak për një... Që se këto koncerte të cilat bëhen, kanë filluar goxha artistë bëjnë koncerte recitale, ndoshta ju mund të arrini të bëni ndonjë. Vjet ka bë vesa 2 koncerte. Unë i kam bërë në Prishtinë, aty kam fillu, edhe pastaj po mendoj që kam ekipën e duhur që të vazhdoj të cillim diçka shumë energjike edhe po shpresoj që ju pëlqen njerëzve. Absolutisht, shumë faleminderit, ju uroj shumë suksese.